Flasim të lutem me që të kam telefon, sepse po flasim për rastin e familjes suaj dhe nuk kemi si mos ta marrim në një version nga ju. Pasë të version e shka jonë, ne kemi dhonë a pokën, a shumën që të shka i kini tut, që të shkajtë një po në kytë në të... Po, në fakt nga komunikata e gjykatës themelore në Gjakov, kuptuam pra që rasti është tashmë, është duke u trajtuar si tentim vrasje. Si e shihni ju këtë, sepse në fillim u raportua si tentim grabitje. Cila është e vërteta? Ne nuk e dimë aty tash çka u ajo, në çfarë qëllimi kanë pas, nuk e dimë. Po, ura për tu arma, kanë ngoj, te kanë gjuj, te kanë gjuj në sëlmun shpi, ju në gjithë kapin e nalë. Kë e kanë sëlmun shpi, zotri? Ka stona, qështo, na nuk e dimen për shka u konë qëllimi. Po, a e keni njërë këta dy persona sëlmusit, a keni pasur do një lidhe me ta, i njëni si emra, janë të zonës suaj? Nuk i njofin, njën të rejen, sa e kinë parë në që duen, nuk i njofin. Asë nuk janë të rrethit tuaj në kuptimin geografik, nuk vinë nga fshatrat për rreth apo diçka tillë? Nuk keni ide? Nuk keni ide, asë pa një jaj njofim ata, a kështos këta tjemë të rrinë nuk i njofim. Do të të njeni familjen e tyre, janë të zonës suaj? Janë apër fshatit kërshë bukën, nëse i ka qitë që to informata policia kërshë i ka qitë, këta nëse i ka qitë. Me që to emre si të dalin... Po, besni, është Abedin Hasani... Po, i... Dhe Shire Muarremi, këto dy emre janë. Po, që ta të shkaj kanë qitë, që ta piti. Po, e ne me që se kemi gazetarën tonë atje, unë e pyeta nëse familja vazhdojnë të jetojnë në të njëtë atë prona, vazhdojnë të jetojnë aty akoma, po? Familja të mija nuk vërrinën, praj... Bashkimi o në burg, së një nuk përrinën. Po, a ndjeni të rizikuar si familje? Një akojnë frikë, nuk po dojnë në majtë aty, të të tuën, të të marë, ma fanë, të kuën, me të tuën, një atje, ja. Zëtri, e kam edhe një pytje, kush është bashkim Duroku dhe për qëfar arsye aj tani pëmbohat në mbojtje? Po, ma tash nuk di me në qështë e kam donën, është në anë pali, nuk e, ma të për nuk, kemi informat të gjotë tjetë. Por a kemi informacion se cili ka qenë roli bashkimit në këtë rast? Ka shtënë dhe bashkime? Bashkimi, roli bashkimit tonë në shpit vetën. Ka talë pia borët, jashtë në borë më ardhë me ka plati e ka rojen, e ka dhe një finoja ka talë. Kër e ka pohen, atje tate persona sa e ka po, e rojen, e ka me një rëpërkim të mamës, u këfëllë në bashkimi me ka nguajtë ka shpia ka ingen, mama në shpia. Kërë ingen në mene kollën dritët, ata sëllmonë shpia në qujnë, kërën të në nërë, në kapin në nërë, rësirë në të timin. Zëtri, kemi një konfuzion, a ka qenë kjo ndo një tentim grabitje, apo ka posë edhe probleme para proke të bashkimet? Probleme kur nuk kemë posë, kërë gjojnë shme të, zinë në probleme me të kërë gjojnë shme të, a të nëtimi, vrasja jo shije se u gjujt një shpi, nuk ka që të qëllim aty. Do thot ju e konsideroni si të nëtim vrasja? Po në kërgjuan shëllmor në shpi nuk e ti qështë. Po, a kanë arritur t'ju marrin diçka, t'u vjedhin diçka? Jo. Në rekull. Të falimderit shumë, zotri Selami. Të falimderit më njën keqë për rastin tuaj dhe uroj që drejtësia të triumfoj. E këtu në studio është bashkangjitur edhe eksperti siguri, zotri Selami Shkodra. Zotri, përshëndetje fillimisht edhe mirë se ardhët në Kosova Today. Përshëndetje për ju dhe shikues të ju. Nga informacionit që keni marë para pra.